Vazhdojmë tutje me programin e mëngjesit për ditë të mbarë drejt për drejt këtu nga studio hapur e radio televizionit 21 dhe sigurisht ju që na keni shikuar qysh nga ora 7 kur filluan programin e mëngjesit ju tregova se në pjesën e dytë do të diskutojmë me mysafirët e ftuar për një film të ri i cili tashmë po bën përgatitjet e fundit për të filluar edhe xhirimet, është filmi metrazhit të gjatë një tregim Prishtine me skenar të gatuar Mulliçi Boja i regjit të Burbuçe Berishës dhe me producent Agron Vulen. E pikrish këta tre personaj të këti filmi që po punojnë intensivisht i kam këtu në studio, mirë mëngjes dhe mirë se ardhe. Mirë mëngjes, mirë se gjithë. Kishit vështirë të zgjoni, ndoshta është herët për ju, ha? Nga se punoni deri në orët e vona, sidomos në këto ditë kur keni gogja punë rreth filmit. Këtu mujtë e fundit, s'besa që ka ndaj gjumë të rahatshëm. Zakonisht kur punohet filmi, ata që punojnë film, s'ka gjumë të rahatshëm, sidomos në 3-4 mujtë e fundit, edhe kështu që normal nuk ka do më qunë mëngjes, se për më duke këtu në s'kom pjetiq. Me gjitha të ju falendroj shumë që erdhet në këtë mëngjes dhe Buqe, mund të na thuash si e pranuat ta bëni regjin e këti filmi cili trajton një temë mjaft të ndjeshme për shoqërinë tonë? Është knaqësi, do me thunë, me punu me këtë ekip spari, do me thunë, në qendrë kinematografike hapët një konkurs që është vjetor edhe na kemi apliku në fillim të vitit kalum, do me thunë, edhe para prakisht kemi bisedu gjatë që qëfar teme, do me thunë, kemi me trajtu, edhe jemi, në një farforme jemi koordinu me Getën, që kjo ka me qenë tema e cila ka qenë mjaft interesante dhe për mu mjaft urbane e cila shumicën e filmave që kemi pasë në Kosovë na kemi punu edhe tema kryesisht luftës ose pas luftës. Kjo është një temë po menoj pak ma moderne, një tragedi që shoqnisë tonë me këto skemat sociale o ka ndodhë kohën e fundit. Do me thonë, jo siguria sociale në këtë shoqnin tonë ka pru që shumica e prindve cilë të balafaqon me smundje të randa për të fëmijëve tyne në një farforme shëndrohen në një lëps modern dhe balafaqimi për me siguru mjetët është në mënyrën matë brasht kalon. Na nuk e kemi luën vetëm atë dramën familjare, cila është shumë e rëndë për së cilin që e ka luftu ose e ka të galu, për fatë mirë ka dhe fëmi që janë shëru, vitin e kalun ka pas edhe një levizje për, po më duket para 2 vite, një levizje për ish kryeministrit, do me zoni cili ka bo një fund për, kryesisht për fëmi, po na trajtojmë një temë që ka ndodhë dhe po vazhdo në ende me ndodhë saj përket smundje së fëmive dhe shërimit të tyne. Kështu që, ure përmenaj që kemi zhjith një temë adekuate që ka me korespondu mjaftë mirë me shikusin, është pak e rëndë, po na kemi trajtu një linja dytë e cila është në skenarë është edhe korupcioni. Kështu që është diçka mjaft aktuale dhe mjaft balafaqushtëse për se cilin prej atyne që e ndoshtë edhe për neve si shoqni. Vetë tema e cila është trajtuar në kuadrë të skenarit, mendoni që do t'ju sjellë vështërsi në realizimin e regjisë se këti filmi? Jo, nuk menoj që, do më thonë, unë gjithmonë besoj edhe asje se një skenari mirë, për regjisorin është mjaft lehtë me punu. Mënyra dhe qasja e xhirimit është e fakturës dokumentare, sepse edhe tema, thashtë edhe njerë, është ajo që pëndodhë edhe ende jetojnë me qatë brinkë në shoqërin tonë. Kadrat kanë me qenë gjatë, aktorët kanë me qenë sa ma shumë, ne edhim që në film duhet me qenë sa ma shumë natural, do me thunë nuk duhet me lujt, duhet me jetu rolin. Në këtë rast, këto e përpjekjet nështë pak ma herët sa që duhet që e kemi bo që me gjithë njerëzit adekuat që kanë me përjetu që ato që o ka ndodhë, si qifti i familjes, ashtu dhe aktor tjerë. Po, Getuar, mund të dim qëfar ju në ziti ju të shkruni këtë skenar? Ashtë që shtregoj edhe Buqani, kemi pas fillu përgatitjet para se të hapet konkursi, tema, ideja ka qenë kryesisht e Buqës, pas taj temën dhe që kemi zhvillu, do me thonë duke trajtu edhe skenarin, fillimisht kemi vendosë që tjetë një temë sociale,
si që ta dhe buqa se pun duket unë bëllu shumica. Nuk ka lidhje, do të përsëritem pak, po me gjithate se cili ka punën e vetë dhe angazhimin e vetë në punën e këti filmi. Po, atërë në bashkëpunim, kemi vendosë që përpës asaj dramës familjarë apo sociale të quaj, pjesë e filmit të jetë edhe drama korruptive. Ju vetë e tha që filmi është një temë shumë ndjeshme edhe është një temë shumë aktuale, edhe nuk e prejkë vetëm njërë nga temat aktuale. Për ndryshë është e pa mundur ka tashme 3-4 vite, sidomos që nuk në rastis një ditë të vetë me të mësë shohim para lajmërime, për ndihmes, për rritjet fundeve, për shërim jashtë vendit e të tjera. Po besoj që me film kemi me prejkë edhe shumë tema cilat nuk janë tabu, pasi që normal, natyrisht që flitën mirë, po nuk janë tema cilat janë diskutu ma herët, si për shembull puna e sigurimeve shëndetësore apo gjana cilat nuk ofrohen, shërbime shëndetësore cilat nuk ofrohen në vendin tonë, dhe pastaj këto natyrisht nxjerrin probleme. Personazhet tona, ashtu siç e tha edhe Buqja, janë një farë forme lypsa modern, pasi që detyrohen që ta bëjnë atë, mirë po kur është në pytje fëmiu, atëherë nuk ka krenari. Pjesa cilën Buqja nuk e përmendi, për përmendi unë, ka me pas edhe atë pjesën e lezeshme, pasi kemi të bëjmë një fëmi në ndjeqarë, edhe natyrisht që kemi pas edhe ato pjesë relaksuse, ku edhe një fëmi i cili përballet me kancerin, mbetet përsëri fëmi, me gjitha të mirat edhe i këndshëm natyrisht. Mund të dim në kuadrë të skenarit dhe realizimit të filmit pastaj në tërsi, cilat do të dominoj më shumë, drama familjare apo drama korruptive, apo do t'jenë dyat? Në fakt është, filmi ndje këto dy linja dramatike, po drama korruptive është ajo e cila ka arë si pasu e dramës familjare. Kështu që natyrisht që drama familjare do të marë pjesën kryesore, por po thuaj se paralelisht do të shkojnë edhe janë sikur nga shkoa ku vjen pasoja, nga njëra bëhet tjetra dhe nga tjetra pastaj përfundon tjetra. Kështu që do tjetë po thuaj se paralelisht. Agron, ju keni marë përsi për tjeni producenti këti filmi dhe sigurisht realizimi një filmi me trajit gjatë në Kosovë nuk është e lejtë. Keni mënduar atë se qëfar ju pret juve në gjithë realizimin e këti filmi? Po, me siguri që është vështirë punohet filmi, po më ndaj ti është producenti një filmi aq ma te për kur fondi është shumë i vogël, se si që dim Buqja dhe thot kjoj, se projekti jo ne ka marë fondin për regjisorin debutant, ku prafërsisht ka qenë një fond prej 50.000 eurove, mirë po përshkak problemeve në qendrë që i kanë me fondin, ne kanë zbrit në 35.000 euro. Dhe këto sigurisht që s'janë të mjaftushme? Po nuk janë as pak të mjaftushme, kur e dim se për shembull me marë vetëm një kamerë të mirë, me marë me qira, dhe bëndë ikon 15.000 euro, edhe toni për punimi, si dhe ajtonisti, profesionist, kushtan edhe qaqë, do të 30.000 euro do të shmej. Po na nuk do të nalimi, edhe jemi në kërkim të fondeve tjera, jemi në kërkim të koprodukcionit, tashi jemi në fazën e përgatitjes skenarit, do të thotë përforcimit skenarit edhe draftit përfundimtar, e mandej do të vi puna ime ma e vrullshme kur bëhet libri i gjirimi, kur të fillojmë me përzgjedhjen e ekipës, me përzgjedhjen e vendeve gjirimit, e si tash ma e rëndësishme është ajo që deri tani, keni ndonjë premtim, ndoshta nga ndonjë agjenci, nga vetë edhe institucionet tona përveç qendrës kinematografike, për përkrahje financiare në realizim të gjithë këtij filmi? Po jo, ne kemi provu se, si që dim, qendra jonë kinematografike i vjep edhe ju ndimon qendrave tjera. Do të thëtë prej Shqipërisë, prej Maqedonisë, prej Malit Zi, ku janë shqiptarë, kanë drejt me konkuru edhe tjertë, jo vetë shqiptarë, me konkuru për fonde, për Malit Zi, prej Kosovës, si koprodukcion minoritar. Ajo në ka shtu edhe neve, do të dhe na, do kemi provu të në Shqipëni, mirë po është edhe një afat, do të provojmë prapë, edhe do të provojmë edhe në Maqedoni, po do të provojmë edhe këtu me gjithë sponsor. Po na kufizon si Kejtve që ajo që nuk ka provu që ai ligji për sponsorizim, edhe nuk kanë në i farë interesimit madhë, po do të gjejmë njëra për me mujtë edhe ata me i kyqë, edhe një farë mire mi u këndër shpërbly për atë pjesën në cilën do të nëndimojnë për me realizu filmin. Po, do të shofim të ashtë, kemi disa opcione. Buqja tha, këtë varët edhe prej stilit njërës gjërimit.
Do shta do të shkojmë në jo nulljen e kvalitetit të fotografisë, në nulljen e kvalitetit të rezolucionit, po do të shkojmë në atë mënyrën praktike, do t'ja përshtatim. Megjithëse është edhe një send kur kemi qenë unë e Buqja, kemi qenë edhe në qendër kinematografike. Kur kemi bërë këtë rregullore, kur kemi bërë këto, na e kemi pas bërë mundësinë që regjisor debutant, do thotë. Kur të kryjnë atë pjesën e, si me thonë, gjirimit, e ka një mundësi që me shfaq materialin në qendër kinematografike, edhe nëse është filmi që i premton, atër qendra do të ndihmoj. Edhe një ndihmës tjetër. Do thotë do t'i ndihmoj për postproduksion, i cili është shumë rëndësi, i cili ka një kosto të bajegit. Do shtatë të keni edhe ju një mundësi të tilë pas gjirimit të parë që do t'a bënë? Pas përfundimit të gjirimit, do thotë pas i shifet se qka ka në brumin tonë, do thotë qka kemi ba. E, kur jemi të gjirimi, tashmë ju e keni përmend edhe në intervistat të tjera që në muajnë të torë, pritet fillojnë gjirimet, është pikrish kjo muaj kur ju do të nisë një gjirimet, keni e zgjedhve në gjirimet, se ku do të bëni realizimet, ku? Një e mire, këti skenarit është që 90% e filmit është pjesë e interierit edhe është në një farë forme, një farë filmi, një loj filmi kamertal, do më thunë si stil. Kështu që mundësia për vendet e gjirim edhe gjirohet komplet në Prishtinë për pos pjesës kur, do më thunë, që përcaktohet në jashtë vendit në një klinike cila fëmiu arrin me shku më shërim. Do më thunë, po, kjo është një plus i madhë, sepse ka me pas një kostë të tullë bugjetore, saj përket vendeve gjirime, se ndodhë gjithë shka në Prishtinë, gjithë shka ndodhë mrena qytetit, dhe ka ambjente të mbyllura që prapo është shumë e mirë për pjesën financiare të filmit. Diçka që deshta me vequna, në fakt ky film, regjisor debutant, quen ata regjisor cilë të kanë në karjerën e vetë filmin e parë të lujtën. Pavarësisht qëfar karjerë e kanë, të më thonë është filmi parë i lujtën, kështu që për mu ky film është i parë i lujtën. Fati mirë që është Agrone producent, sepse Agrone është me një përvoj shumë të madhe saj për këtë filmet, sepse gjithë filmat e Kosova filmit ma jërët në mo shumë të rej i ka montu, ma ndeje e një shumë filmin edhe pas luftës ka qenë dhe mendoj që është një prej filmagjive ma me përvojët që din mënyrën edhe qasin që shbohet për mu është një mështetje shumë e madhe edhe një sigurir shumë e madhe saj për këtë realizimit filmit. Doj me mbetë në fjallë që zakonisht na që prodhojmë film kur kemi kësi probleme bugjetore, dim edhe me shtyka pak, po doj me mbetë fjallë që muaj tetor, të më thonë tjetë muaj cili do të fillon gjirimi edhe do përfundan se na duhet me kalkulu pjesën e produksionit në asi forme që në fakt për një kohë diko 20 ditë që me përfundu u gjirimi pas që kemi pak mjetë edhe duhet me punu intensivisht. Liletësi me përmande që është me që keni me gjiru në Prishtinë, por për vend gjirime, pjesa më madhe thëtë që do tjetë në tërjeri, keni kontaktu në do shta klinikat, sepse lidhet pikrisht kjo me këtë, se ku do t'i realizoni dhe qendrën klinikë universitare, në do shta dhe në ato private? Shumica, do me thonë, duhet me qenë një pjesë në qendrën klinike universitare, na e dim që në qender ka mundësi shumë të madhe dhe janë disa prej lokacioneve që janë shtëpia cilat na stafi, do më thonë stafi jonë shumica kanë ofru banesat e veta për me gjithë. Do më thonë na në një farë forme jemi të në një farë vullnetarizmi mjaftë mirë edhe për koordinohemi që me arrit me realizu sa ma mirë këto. Dhe besoj që s'kemi me pas problem sa i përket vend gjirimeve dhe hapsinave. Problemi i vetëm ka me qenë që kjo që e potencaj Agroni për bugjeti e unë, i cili mundet me na lëviz pak në shtapi disa pikave, por nuk e kemi plan me hetë gjdorë, do më thunë tash teknologjia është avancu, nuk janë problemet si kanë qenë maherët, mu punu vetëm me shiret filmik,
kemi një rezolucion shumë të mirë të fotografisë edhe me pjesën digitale, kështu që shumë çka ndoshta është në favor të punës tonë. Dhe normal që si gjithmonë pjesa artistike është ajo që mas shumë ti rrezikon sepse ne e kemi jetë këtë punë që e bojmë edhe me dashunin veçantë dojmë realizuar një projekt filmik që ndoshta për tjertë shpesher jemi iluzionista po gjithsesi është diçka e mirë kur riprodhon edhe i ofron shikuesit një vepër të mirë artistik. Ndoshta edhe për aktorin kryesor përmendet që duhet të jetë një fëmijë i moshës 9 vjeçare i cili do të ketë barrën më të madhe në gjithë shtjellimin e filmit. Keni menduar për afërsisht përveç audicionit që ju do të bëni edhe për zgjedhjen e aktorëve që do të jenë aty? Keni menduar edhe për rolin e këtij fëmiu? Po, barën kryesore kanë me pas prind, asë të pas para në bas të skenarit, do me thonë është një luftë e cila e ndërton nana dhe lufta tjetër që e ndërton baba. I kemi dy personazhe fëmi, një vajzë e cila është e smumë, e prekun prej leukemis, dhe kemi një djali cili në një farë forme është një mik i saj që i ndihmon për me të i kalu në është atë qatë pjesë, një dashurni e vogël fëminore në atë mosh, në është atë si loj simpatie. Tima është bëgje rondi, jemi mundu me relaksu çdo aspekt edhe ata që i njohin filmat e mi edhe që kom punu ma jeret e din që në për filmat e mi pavarësisht qare ka qenë tema humori zi gjithmon ka qenë dominant dhe une jam falenderuse me Getën që është bashkëpunuse e mirë dhe që jemi ka mundohem që me liru prej pjesës që mundet me kalu kapat e tika, se gjdo sen i dhimshëm mundet me kalu këne dhe pëmunojmë me qenë sa ma naturale, sa ma organike, sa ma njerëzore gjonat cilat të ndodhin, sepse do me thunë me liru për gjonave që mështë me qenë shumë eronë për shikusin kërë e shikoj. Tashma ju keni vendosur që në muajnë të torë të filoni gjirimet. Shpresojmë që gjithë shkat ju shkojnë bare mirë dhe të realizoni ashtu si që ju keni dëshirë që delë sa më mirë. Por, keni vendosë edhe premjere në këti filmi ku do të jetë një? Sepse këto, sigurisht ju, unë po ju poj pytje që të treve, sepse ju jeni bashkarisht dhe që të tre mund të me jetë një përgjigje. Po, në që se më pëtë një musë i regjisora, atëre besoj që është pretendimi është që premjera me qenë, premjera zyrtare me qenë t'ikon në ndonjë festival, nuk po thamë ku kisha pretendu, po në ndonjë festival, sepse filmi edhe tema që për shtjelojmë është shumë e rëndësishme mu pa jashtë. Po gjithësi para se me qenë në festival knacin do t'a kemë publiki unë me një premier të mbyllën se ashtu e në regullat saj për këtë festival e këtë pjesë do me thunë një takon agronet s'po për tina po për të regaj vetëm agron, e keme ndu t'i këta? Jo, takon mu po do miremi bashkë unë e me ndova që jeni që të tre dhe pikrish për ata tash po ju bëjt vitje të tre dhe nuk me jepi një përgjitje për punimin e filmit njërë ta kry një filmin, në ndoni me kry filmin pas taj edhe festivalet. Po sigurisht edhe premjeren, si që tha dhe Buqe, e keni mëndu që s'pari tjetë në Prishtinë, në? Po tjetër. Gjëse si, si do mësë për ekipin, për njartë, për mes tonë, do më thonë e egziston ajo mundësia premjeres në byllën, që nuk e dëmton filmin për, se zakonisht premjerat e hapuna për disa festivale nuk lejojnë mu bu ma era, për bohet premjera në byllën për... Kanë regull që me qenë premjera të ata. Të ata, po premjera në byllën me qenë këto gjëse si, se spari këtë filmi të akonë këti vendit. Por përveç ju treve, ka dhe të tjerë që punojnë temi si më të fshehur pra pa shpines juj, mund të dim, kush janë ata, ndështë ta Geta mund të nga të regoni, kush janë bashkëpuntorët e tjerë që punoni me ta? Pjesë agronet, po me se mbullun gjithë shka. Une nuk po du me ju nda, sepse e dim që vazhdimisht që të tre po punoni bashkë, kështu që po ju japë mundësin që të tre vetë më përgjigjen në këto pyetje. Atër agroni është producenti kryesor, kemi edhe dy producente tjerë të cilët janë pjesë e ekipit, është Gjeraldina Vulja, producente kreative. Me Gjerin jemi marë kryesisht me anën e zhvillimit të skenarit, dhe me thonë gjyshta dhe buqja largimin e aty në gjanave patetike dhe adaptimin
autorin e skenarit për buxhetin e dhënë, edhe gjithashtu është edhe producenti ekzekutiv, Kushtrim Kolliçi, I cili do të merret me pjesën tjetër, domethënë duke përfshirë edhe organizimin apo edhe ekzekutimin e mjeteve edhe gjanave të tjera. Deri në këtë kohë bashkëpunimin e keni të mirë si ekip që jeni. Koordinoni për gjithçka, sigurisht? Mirë, bashkan. Mirë. Shifet prej selfieve që qesin në Facebook. Që përpunoni deri në orët e vona. Gëzushëm. Jo, jemi ekip për afërsisht një ancienim, unë agronin punojmë gjatë, me gjerën është një knaci se unë e gjeta e agronin punojmë edhe edhe në diçka pozijet. Kështu që... Për realizimin e një filmë. Kjo pjesa bashkë me kushtrimin gjithashtu është një për kolegëve të mi, ma të mirë, ma të respektushëm, i cili në vakt mjaft din me... Edhe ka përvojshë. Edhe ka përvojshë edhe mjaft din me ekzekutu të aman, adhen, kështu që... Unë jam shumë e lumtur si regjisore kur kam kësi ekipi për rrethmi, se është një kënaqësi edhe t'japin komoditet për punë. Ju jeni një ekip që gjithmonë keni treguar rezultat në punën që keni bërë, shpresojmë që rezultat të mirë të tregoni edhe në këtë film, ju uroj punë të mbare shumë suksese. Faleminderit edhe njëherë që erdhët në këtë mëngjes të prezantoni gjithë këtë punë për shikuesit tanë. Faleminderit. Që jemi në premierë, sigurisht Krishtin, faleminderit shumë.